Ju keni punuar dhe ndihmuar komunitetin shqiptar për një kohë të gjatë dhe në veçanti Kosovën. Ju jeni në këtë mbrëmje dhe këtu keni fituar edhe një çmim. Cili është opinioni juaj për komunitetin shqiptar dhe për Kosovën? I think it was in the interest of the United States. Mendoj se ishte në interesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ta shikonte Shqipërinë në NATO, si një shtet më të fortë dhe Kosovën të lirë nga sundimi serb. Isha shumë krenar kur punova për shtetin Amerikan që presidenti Clinton pati guximin dhe mençurin të vendoste forcat ushtarake amerikane për të çliruar Kosovën. Po ashtu isha shumë krenar kur presidenti Bush dhe sekretarja e shtetit Condoleezza Rice u dhoqën rrugën për pavarësinë e Kosovës. Mendoj se ishte një vendim i drejtë për shtetin ton Amerikën dhe i dëshiroj popullit të Shqipërisë dhe të Kosovës gjithë të mirat në të ardhmen. Çfarë mendoni për të ardhmen e Kosovës? E ardhmja e Kosovës është shumë e sigurt dhe shumë pozitive sepse fituan kundër Serbisë. Janë të pavarur. 70 shtete e kanë njohur. Ekonomia po rritet dhe dëshiroj që Kosova në të ardhmen do të jetë pjesë e NATO-s dhe pjesë e Bashkimit Evropian. That's my wish. Komuniteti shqiptar amerikan është shumë i madh. Çfarë duhet të bëjnë ata për të ndihmuar Kosovën? Unë mendoj se Kosovës i duhet investimi dhe tregtia, inkurajimi, këshilla të ndeshme. Encouragement, honest advice. Ka disa probleme, korrupsioni është problem, trajtimi minoritetit serb është po ashtu problem. Kështu që Kosovës i duhet mbështetja e sinqert në gjëra pozitive dhe të nxit udhëheqjen të bëj edhe më mirë sa të mundet. Këtë vit është 100 vjetori Nën Terezës, e cila është me origjinë shqiptare. Cili është komenti juaj? Mendoj se Nën Tereza është një prej qenieve njerëzore më madhështore në kohrat tona. Fakti që ajo shpalleshen nga kisha katolike ishte shumë e mirë për tërë botën. Ishte simboli shpresës për botën. I thash miqve të mi në Truiz se ajo ishte shqiptarja më e famshme në botë. Dhe të gjithë më thanë, absolutisht ashtu është, për punën e madhe që ka bërë kur ishte në këtë botë. Dhe kishte një video të bukur të jetës së saj për punën e saj në Kalkut, edhe rreth botës mbarë. Por edhe shqiptarët duhet të jenë shumë krenarë që e kanë origjinën nga Shqipëria. Keni student shqiptar? We do it. Po, absolutisht, unë jam profesor në Universitetin e Harvardit dhe kam student nga Shqipëria dhe Kosova. Jemi shumë krenar që e kemi këtë përkatësi. Cili është opinioni juaj për këta student shqiptar? Studentët shqiptar dhe kosovar janë shumë të mençur dhe kanë rezultate të shkëlqyeshme. Faleminderit shumë që ndihmoni shtetin tim dhe Kosovën. It's a pleasure. Thank you very much. Thank you.